Vlora është një ndër qytetet që ka gjithmonë çfarë t'i ofrojë pushuesve. Gjatësia e vijës bregdetare, bukuria e bregdetit, ushqimi i mirë dhe i freskët, mundësia për të shfrytzuar jo vetëm plazhet, por edhe jetën e mbrëmjes dhe të natës. Turizëm jo vetëm në bregdet, por edhe në male bën Vlorën të ketë një ofertë turistike mjaftërese. Është interesante për të vizituar, por edhe vendi duhur ku mund të kalosh disa ditë të këndshme shlodhje, shprehen kështu vizitorët. Është një gjithë fantastik, ku ari, klima, bregdeti, ujë janë vepra të mëdhaja të natyrës, por ajo që mungon këtu është dora e njeriu, që do të thoshtë është një vend i pa investuar, 100% i virgjër, do ishte një mrekulli që Shqipëria dhe ne shtetasit të kishim nga shteti jonë një përkraje për këtë vënd. Në Afina, jetoj në Greqi, bëj shkollë në Greqi, vi për pushime këtu në Shqipëri në Vlorë. Ska marrë kurte këtë vëndit Shëmjani, më përqe shumë, erda me jakt, është vënd shumë i bukur e vëndi pashkelur, e në Greqi ka ishtë lurës të bukur, po këtu nuk e di më përqe më shumë vëndi, është më i pastë. Ka turista, ka Gjerman, ka Italian, që kalojnë po thuaj se fundjavën. Megjithatë, pavarësisht kësaj bukurie dhe relaksi, infrastruktura rrugore mbetet sërish një problem. Trafiku i rënduar ku qarkullojnë mbi 15,000 automjete në ditë, duket se është kthyer në bezdi për pushuesit. Gjithsesi në Vlorë dhe përgjatë saj, kënaqësia dhe ngjarjet shkojnë paralelisht, u gjithë një bregdet jonian lëgjon në memorien e gjithkujt.